Para se të ndiqni një lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Shtatori është një datë speciale për Noizin. Rapperi i njohur ditën e sotme feston ditëlindjen e tij të 36 dhe befasia e parë dhe e këndshme i erdhi nga miku i tij i ngushtë Blerim Destanit. Aktori i njohur ka publikuar disa pamje ku shihen teksa urojnë rapperin për ditëlindje, por vëmendja shkon tek torta dërti në formë organi mashkullor që shkaktoi shumë të qeshura. Thank you.